Jemi tek hapësira personazh dhe është momenti për të prezantuar të ftuarën time, që është një vajzë super sexy, më besoni për këtë. Nuk është hera parë që na vjen vajza super sexy në login, jemi me fat. Por megjithatë, për ta njohur më mirë për shikuesi se çfarë bën vajza, me çfarë merret e gjitha këto, është momenti i insertit prezantues. Emanuela Pemaj është vajza e cila botës së modelingut i ka hyrë që në moshën 15 vjeçare fillimisht me konkurse bukurie, duke marrë pjesë në evente të ndryshme si Miss Shkodra ku arriti të përzgjidhej në 3 më të mirat e përrjedhoi duke fituar të drejtën për të garuar më pas tek spektakli Miss Shqipëria. Tek ky i fundit madje u vlerësua me çmimin Miss Press. Pas këtij konkursi, Emanuela përfaqësoi vendin tonë në garën ndërkombëtare si Miss Freedom, i cili u mbajt në Kosovë dhe në Morinë shumë konkurrentëve të tjera, ajo ja doli të vlerësojë edhe aty me dy çmime të tjera, si Miss Image dhe Miss Gold, edhe pse aso kohë ishte vetë 16 vjeçë. Më vonë ajo mori pjesë te konkursi Miss North Albania, ku edhe aty mori dy çmime, Miss Eleganza dhe u përzgjodh si shoqëruesja parë e Miss ndërkohë së fundmi, ajo fitoi edhe garën e Miss Lezhës. Ajo shprehet e bindur se s'do të ndalet me kaq, por do të vazhdoj të jetë pjesë e konkurseve të bukurisë edhe në të ardhmen. Por për më shumë dishni bisedën në login. Ju kemi bërë një lloj paranteze të personazhit tim në studio, që vjen sigurisht për herë të parë, Emanuela Pema, unë duhet të përshëndes, mirë se vjen Emanuela. Pyetja e parë, sa gjatë je? Se po nduhesh vërtet shumë gjatë. 1.75. 1.75, okay, ke një gjatësi shumë të mirë në fakt, dhe ti je pjesë e botës së modelingut. Po fol pak për këto eksperienca që ne i mësuam edhe përmes insertit ton, janë absolutisht disa pjesëmarrje në disa evente të ndryshme, konkurse kombëtare dhe ndërkombëtare. Po, fillimisht kam filluar me Misa, me konkurse bukurie. Emanuela, të lutem, ta ngresh pak zërin lart që mund të dëgjojmë më shumë. Si fillim, si thash, kam filluar me konkurse bukurie, me Misa. Pastaj jam futur dalë nga vendet në botën e modës. Konkurset e mia kam filluar që të Miss Shkodra, Miss Shqipëria pastaj, Miss North Albania, pastaj kam shkuar edhe në Kosovë në konkurse të tjera, ku kam profesuar Shqipërinë. Si ka qenë kjo eksperiencë përgjithësi me konkurset e bukurisë, do të thonë, a ka qenë ai realitet që ti e prisje apo ka patur ndonjë eksperiencë edhe jo fort pozitive? Megjithëse ti ke dalë gjithmonë me çmime, në fakt duhet të thonë. Po, ok, gjithmonë ndonjë. Pse e mërzitur? Po, përderi sot i konkurrent qytetar shkurorë në sekondën e parë. Dhe kështu... Kishte vajzën më të bukur se ty aty? Kishte. Plus fakti që unë isha në mosh, më bukur dhe... Ti ke filluar shumë herë në fakt, shumë e vogël, vërtet shumë herë. Shumë herë. Që në moshën 15 vjeçare, kush ishte promotori kryesor, shtysi kryesor për ty? Që të nxiti të marrësh pjesë në këto evente? Mamë, që përmë që në mamëja që më ka përkravë dhe më ka shtyrë dretë kësaj botë, janë fërë. Ndërkohë që në mundonda, së dëshira jote sigurisht për të bërë pjesë e modelingut. Si është kjo bota e bukurisë, dhe me thënë, ka përshtypjen e rrethuar absolutisht nga femrat të tjera apo është të bukura, nga meshkuj që sigurisht nuk mungojnë flirtimet apo jo? Sa është të bukur dhe stresuese. Pse është stresuese? Sepse ti gjithmonë dëshon të jesh më mirë ose të jesh më kurrë vëmendje se se ta kemi dhënë edhe pak zëri më lart, domethënë regjia po më thotë që sigurisht jo, domethënë ideja është edhe shikuesit duhet të dëgjojnë akoma më shumë. Sa është të bukur të stresuese. Se gjithë ne firma pretendojmë që të jemi ne më të bukura, të jemi të mira. Edhe do të gjatë kohës të jesh super. Po, ndërkohë që këtë flokun e lëviz pak më këshu djathas, sepse sigurisht me këtë fytyrë gjellore dhe kështë të bukur, njerëzit kanë të drejtë të shikojnë, apo jo? Kush po të shkruaj në këto momente në telefon? Janë, është një shoqë që po më ndjek. Çfarë po të thotë? E hapi mesazhin dhe i përgjigjemi për shembull shoqes. Dhe ndërkohë unë komunikoj me shikuesi, sepse sot jemi edhe në live stream pikërisht në Facebook tek televizioni Rozafa. Çfarë po thot? Po thon që e zëri. Po sigurisht, nuk e zëri sepse unë kam dy herë që ta them, prandaj duhet të dëgjoj nga meriton. Është shoqja jote e ngushtë. Si jeni njohur, për sa kohë që jeni mikë të ngushtë, sepse unë kisha përgatitur edhe një pyetje për mikën tënde të ngushtë, pa njohur fare. Jo, këtë e kam në shoqë i plasë, në fakt. Ndani çdo gjë së bashku? Po. Çfarë ndani për shembull? Çfarë bisedë është bëjmë? Bisedë më zbatsh. Okej. Okay. Mirë, më fol pak për pjesën e Miss Lezhës. Tham që ti je fituese në fuqi e Miss Lezhës. Tani
Një vajzë nga Shkodra çfarë donte në Lezhë, se kuptoj. Ti je nga Shkodra apo jo? Faktin po, nga Shkodra jam, po në tek se era më të sot fëqë konkurrora, nga që nuk ishin gjithë sa konkurrentët nga Lezhë. Kishte ndonjë ndarje se ti janë nga Laçi, kështu po se si ishte titulli mes Lezhë. Atë dhe pse isha nga Shkodra, isha më mirë se Lezhë. Edhe se Laçiane, po pse? Edhe se Laçiane. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që fitove. Jo. Në fakt kishte konflikte, jo po unë jam nga Shkodra, pse do ta fitoj në Lezhë, po pavarësisht aty kishte dhe konkurrentë të tjerë nga rrethet e tjera, kështu që s'ishte problem edhe ta fitoj nga Shkodra. Çfarë avantazhi ka një femër e bukur si ty? Në përgjithësi, kur merr pjesë në konkurse të tjera. Avantazhi? Po, nëse ti je bukur, avantazhi në konkurse është që do fitosh. Sa dyert të hapen në përgjithësi, do të thonë ti ke trokitur rësojnë në botën e modelingut, të janë hapur letësisht, dyert, apo ke patur edhe ti për shtërësit e tua? Nuk është gjithë në tjeshtë të bukur dhe të hapën gjitha dyert. Po që është? Sepse ne kemi përshtyrën që një vajzë të bukur i hapën gjithë mund porta. Jo, nasa e nuk është të shkrat ose tjetë e bindër se që ka. Ku konsiston shkasia një vajzë të bukur? Në rrasë sa shumë, se që do me arrit ajo, apo se sa është të përkushtu me arrit që anë të da. A dhe ti që kërkon të arrisht me jetë? Ku është sinimi, cili është objektivi? Objektivi? Se di, kam shumë tjetë që që... Mund të shohim në të armë, ndo është të pozorë shetë për revisa të fakshën këtërore, apo nuk është për një sinimi e ti? Dëshërën që për mes modelingu të arrisht diku tjetër, ndo është të njerë? Ok, nuk është se shetë modelingu si primarët. Nuk është primarët për ty? Nuk është primarët. Beqen shumë bëdhe televizionit. Arti i krejt. Do përqen të prezentosh për shumë të moderosh në asoj? Do në përqen të shumë. Po si kur të improvizohet një moderim të vogër, si kur po jetë lajme dhe të diçka? Jo, në përqen, në përqen emisioni ku janë bashkë besedivë ose kështë të thishtë. Në të se jam të kështë strikte. Asë për aqitin në një visë në kërto. Ok, po do t'ishte një risi për televizioni, një prezentues e cila është ka qenë bukur të jetë lajmet, do t'ishte risi edhe për vetë edicionet e lajme ka përshtyve, sepse në është mësuar ideja të shohim persona shumë bëzërtar, shumë stoik që qëndrojnë aty të ngurë, ndoshtë të kështu që një femër si ti, ndoshtë të t'ishte një për televizion. Të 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 Për ndër kam vendosur që të bëj një pauzë. Si shkon në mësime? Shumë mirë, po të vitë dua të shputëm komplet nga projektet e aktivitetet që më në pauzë. Po nuk të pengon kjo gjë një shkëputje për shumë, nuk është e dëmë shme për ty të bësh shkëputje të tjilë? Në fakt, ashtë, së të tjetë shumë e gjatë. Dhe në nëmë për shumë që vjenë në shkollë dhe se zonë i problemë në kështë. Që do të bësh në armen, Emanuela, ti do të vazhdosh të mbetesh në Shkodër, apo do të integrohesh në ndoshta, ku e di unë, në Tiranë, të ku jeshtë vëndi? A ke menduar të pjesë? E menduar shumë, nuk asë ka një problem në Shkodërën, po nuk asë ka të arma e si duëm, që ose modelinë, ose modelinë, ose kështë nuk e mëndoj se të që a mje me ka në Shkodërën. Nuk të ndimon, nuk të favorizon Shkodra shumë në këtë pjesë? Jo, për me atë më nësë gjërë të mësesht në Shkodër, përsa për këtë karejës të amë kam pas vetë në Misë Shkodën, që kam Shkodër. Ku të avot Misë Shkodër nga Misë Shqipërisë, përse ti ke marrë pjesë edhe në konkursin e Misë Shqipërisë? Ok, Misë Shqipërisë është një... Ke marrë pjesë edhe në Misë Freedom në Kosovë, për shumë? Ndryshime së të verës të janë konkurse më të mlaje me gjigante. Në Shkodër ka pas për shumë organizim më të vogël, ose konkurente më të pak, ndërsa në Shqipëria kemi qenë 30. A e vjen rivalitetin e femrave të tjera? Në konkurse të tjera, si e shfaqin femrave të tjera rivalitetin e bukurisë? A shumë. A bëjnë veprime të cilat janë të dukshme e evidente? Ka pas shumë raste. Për shembull? Raste të cilat ka pas konkurse. Që të kanë prekur dhe ty, po the një drejt për drejt? Mua drejt për drejt jo, po në mes konkurse të tjera ka pas shumë raste. Sidhe mos edhe temi Shqipëria, temi se në orëthi, ku kam kënë ka pas shumë raste si. Për dirë sa të shkëma të shkëma me fitu, kurse ka karakteri e mirë se shë sërvaj, se shë të, se nuk e përbalojnë dhe të kumbje. Kërtoj, i vetë, a ke fatën një nërë në do të kënë do shtë zi? Ka. Ase është nërmali, da një edhe të të. Oke. Pa me ndohu.
Kam pas, okej, okay, kam pas. Okej, okay, mirë. Është normal. Aty shkëm për ta fituar dhe kam zili tipa që shprehin hapur i natën ta shprehin drejt për drejt për shembull, se unë do fitoj apo unë kshu apo ashtu, edhe atë kam pas si natë. Emanuela, më thuaj pak, ti ke marrë pjesë edhe në klipe të ndryshme, në te këngëtar shumë të njohur si Xhiko, po më thoje, ndërkohë dhe të tjerë? Te Flori Mumajesi. Te Flori Mumajesi dhe këngëtar shumë të njohur, ëh? Këngëtar, po, këngëtar kosovar më shumë kam marrë. Si ka qenë kjo eksperiencë për ty në klipe pjesëmarrëse, figurante? Është shumë e bukur, m'pëlqen shumë. Çfarë ndodh në ato momente të xhirimeve për shembull? Ma përshkruaj pak këtë situatë. Ato xhirimet janë tepër të lodhshme, janë sidomos kur janë këngëtar kështu me emër sa ato. Pse janë të lodhshme? Duhen të bëhen disa dubla gjëra të tilla apo? Nëse përderisa janë këngëtar famshëm, për shembull, ata i përsërisin disa herë. Ndërsa kam pasur se ku janë kanë qenë këngëtar me për herë të parë ose klipi i parë. Më fillestar le ti quaj. Ka qenë më fillestar dhe shumë më thjesht për mua. Dersa ku janë shumë më me emër ose të famshëm. Po të shkruan dikush tjetër tani dhe unë që u bëra kurioztar. Çfarë po thotë, sepse nganjëherë nga shikuesit ne kuptojmë edhe defektet tona në transmetim, kështu që nuk është gjë e ndaluar ti përmendim edhe defektet tona në transmetim. Kur bëhen emisionet e drejtë për drejta, natyrisht mund të kemi edhe probleme me audion për shkakun. Nuk e di nga Regjema, konfirmon që jemi okay me audion? Okay, shumë mirë, atëherë jemi me audion. Ndërkohë që Emanuela, mund të spostohesh pak më në qendër për shkak se po të shoh shumë në ansore, ndërkohë që njerëzit duan të shikojnë më në qëndër, ashtu si që qëndronë djedhi në sistemin tonë planetar, ashtu duhet qëndrojnë dhe Emanuela, që është si djedhë në fakt sepse është edhe bjonde. Je bjonde naturale apo? Jo, jam brune. Je brune, ok, bukur. Bukur, bukur shumë. Emanuela, tani, projektet e tua për të armen konkrete, cilat mund t'jenë? Po, mendoj t'i këthejmë për si konkurseve, kam shumë dëshirë që sa bëtë mbushme... Konkurseve të bukurisë, apo jo? Tek Miss Universe Albania, është një nga vështirësitë se akoma se kam provuar si experience dhe kam shumë dëshirë ta provoj veten atë. Si sillen meshkujt në këto konkurse, në këto evente me ty? Shumë mirë. Jemi shumë goca, janë serioze, ke parasysh. Nuk është sa kjo ide se ose janë ngacmues. Po është serioze. Këto konkurset që kam marrë pjesë kanë qenë shumë serioze. A i është gënjurë ndonjëherë nga pjesa e të qenurit pikërisht një modele që vazhdimisht duhet të shfaqë bukurinë e vetë? Po, ka po të ekspozoj bukurinë e vetë. Jam është gënjurë shumë dhe vazhdoj të jemë, sepse në Shqipëri nuk e se ketë armë si modele. Nuk të ofrojt shumë në Shqipëri. Ja, nuk të ofrojt. A i keme nduar ndoshta? Po, ndërkohë që mund të shikosh telefonin, se unë mbaj pikërisht bisedën duke komunikuar këshu, ja, po përpiqem të shpik në do një gjë tani nga vetja ime, duke qënë se Emanuela ka nevoj të shikoj sigurisht edhe mesajë që po i vinë në telefon, nuk e reshtë së kënduari telefoni, ndërko që unë doja të pyesja pikërisht Emanuelen në lidhje me këto projektet e reja të cilët kanë të bëjnë me modelingu ke menduar, ndoshta të lidhesh me ndo një kontrat, përmes një kontratë me agjensi të njohur ndoshta në Tiranë ose jashtë Shqipërisë. Për momentin jam shkput nga kontrata, po pres ndonjë ofertë të vlefshme. Dhe nëse jo, mund t'i arrij dhe vetë se njoh shumë produksion, se në këtë pjesë ku bëj klipe unë kam arritur që të hy dhe t'i njoh. Edhe sesa është shumë mirë është me postë menaxher në fakt, po po pres një ofertë shumë mirë edhe. Okej, okay, mirë, unë në fakt duhet të të pyes diçka për dizavantajin që të jetë bukuria, për shumë, që dizavantajin ka, ndërkohë që po shikoj pak në Facebook, tek live streami i televizionit Rozafa, nëse keni ndonjë pyetje live për t'ja bërë Emanuelës, unë do t'ja komunikoj dhe Emanuela mund të përgjigjet për shumbull, ndërkohë që Emanuela më spjegon pak mbi dizavantajin e të qenurit e bukur. Ka ndonjë dizavantaj për shumë, apo pengesë? Pengesë? E bërë me marre, jo, në fakt nuk kam bërë me marre, Emanuel, të kam bërë me marre me tur? Jo, jo, jeshëm i sjeshëm. Po më thonë pikërisht disa nga shikuesit, nëse keni një pyetje live tani për Emanuelen, keni shansin që edhe ju të bëni intervistues dhe unë doja bëjmë pa tjetër pyetje, ndërkohë që Emanuela më thonë bi disa mandat, absolutisht, jemi të hapur, fundja tek televizionin nuk ka pse të mos mirë pritëm pyetje, sigur që ato me sensë, pa e të i galuar masën. Ndërkohë që po më thuje për dizavantajin e bukuris? Nuk besoj se ka, nuk e di, unë s'kam. Dhe më thonë të gjitha i ke patur autostrad,
rrugë me asfalt, i ke patur të janë hapur dyert, vetëm avantazhe ka bukuria. Si sillen mësuesit në shkollë me ty? Shumë jam shumë e thjeshtë shkollë. Jam okay, gjithë me gjithë kam raporte shumë mirë. Kush është lëndja jote e preferuar? Biologjia. Ndërkohë ajo më pak e preferuar? Kimia. Okay, mirë. Është momenti tani. Sërse mos në gjoj zyshe kimisë. Nuk e gjë, ti e keme lëndë, nuk e keme zyshe, okay. Të ke fundit. Zyshe shumë mirë. Mirë, si shpirë që nga kjo vajza. Në fëndirë. Êshtë e vërtet, si shpirë në vërtet. Ndërko, unë duhet të përshëndes të gjithë miqë që po i bashkojnë live streamit në Facebook në televizionin Rozafa, kështu do tjetë tani e tutje, me tëftuar i tanë në studio, ndërku që do të kalohem nga regjia, pikërisht në hapsirën pikpamjen. Nuk e di nëse këtë gjuar në njërë për pikpamjen, kemi disa foto të cjetë i komenton dhe jep mesajin ti vetë, okay. Nga jo që do të faqin në ekran, është momenti për pikpamjen. Dhe kemi pikpamjen e parë. Shohim në foto një balerin, me sa po kuptoj. Qa mesajji merë në kjo foto e Manuela? A di të kërcesh si kjo vajza këtu? Jo. Nuk di të bësh akrobatësi të tjela? Jo, nuk di të bëj, po më pëlqen... Po në jetë, a duhet të bësh në do njëherë ti përshtate shumë situatave të ndryshme? Nuk e kuptoj. A duhet i përshtatet shumë situatëve të ndryshme në jetë për të qenë ndoshta më praktik dhe për të patur më eficiencë në objektiva të ndryshëm që i vë vetes? A duhet i përshtatesh ndoshta njerëzve të ndryshëm, jo. Tipologjive të ndryshme, apo duhet të jesh në karakterin që përfaqëson? Po, në karakterin s'kam nevojë të përshtatem askujt. Okej, mirë. Duhet të më përshtaten. Kalojmë, duhet të të përshtaten. Pse duhet të të përshtaten? Apo thjesht se je një vajzë e bukur dhe duhet të të përshtatet. Jo, s'ka lidhje se jam e bukur, po nuk arrit të përshtatem, kështu që duhet të përshtatem. Okej, bukur. Eci me një pikpamje tjetër nga ana e regjisë. E bukur kjo foto apo jo? Po. Ç'a mesazhi mund të marrësh nga kjo foto për shemb? Ti ke ndonjë mbes të preferuar? Jo, nuk kam mbes. S'kam mbes. Ama ke ndonjë person të cilë ti i falë zemrën të ndë, si të kjo foto që nesha. Ja ke falur kuj? Ja kam falur. Personin pra. Personit nuk dëshiron të bësh publik? Jo, është publik e më falë. Që do të thotë? E dinë. Oki, ata që më njofin mua dinë. Po mirë, tani ne këtu jemi në televizion dhe sigurisht kam përshtypjen shumë njerës nuk e dinë. Apo zë të prononcohesh për të? Jo, jo, se kam problem. Kujtja ke dhuruar zemrën të ndë? Zemrës time. Ok. I si me një pikpamje tjetër nga ana e regjisë, është momenti për të parë pikërisht një pikpamje tjetër, këto e pa, është natyra. Një bukuri natyrore. Sa të pëlqen natyra, sa shëtit në natyrë? Nuk jam fare. Nuk të pëlqen natyra? Me qa lëviz, kërësisht, në këmbë, në biçikletë, në makinë? Në makinë, po nuk është... Jam të kjo... Si janë, si ullëtojnë ose këshu në natyrë, ose me eksplorë në natyrë, si janë farë. A bënë foto zakonisht? Je një vajzë që bënë foto për posë atyre që i kej me kontratë, sigurisht që do t'i bërsh si shërbime, por fotografimi. Por foto në përgjithësi selfie, foto me telefonë, në rëtë tila. Që së do me po kam 9000 foto në telefonë. Ja, dhe shojmë në Instagramin, të shkoj pak të kë Instagrami i Emanuelës. Emanuela në fakt ke shumë followers. Si ke bërë gjithë ta followers? Të të pyes unë nga kuriositeti që kam. Emanuela ka 14.5 mijë followers. 14.500, dhe si ki bërë gjithë ta? Ki përdojrë ndo një truk, apo janë qitë të vërtet? Jo, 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 asfa. Ti Instagramin e mbanë publik, apo jo? Po, ka qëtë. Ki foto vërtet shumë të bugar në faktë në Instagramin tonë. Të gjitha janë të realizuara në mënyrë profesionale, apo janë të bërë edhe me telefon të tjeshtë? Jo, ka dhe me telefon të tjeshtë, ka dhe profesionale. Dhe ki postuar dhe më dhe një 293 foto. Shkruen Miss Lejxha, Miss Press, Miss Imazhi, Miss Elegance, Miss Gold, pra janë të gjitha qmime që ti i ke fituar. Po, kam përse i qmime, po në zëmatë, më shkrujtë. Oke, mirë, edhe ka që janë vërtet mjaftueshëm, në fakt, e cim nga regjia me një... Kam vërë më të rëndësishme. Absolutisht, e cim nga regjia me një pikpamje tjetër, sepse do të vjojmë
komentimin e pikpamjeve që kemi, dhe sigurisht të presim pas fotos së natyrës nga ana e regjisë. Nuk e kemi për momentin gati? Ok, e marim tani konfirmimin nga regjia. Kemi një foto tjetër për Emanuelën. Përse jemi... natyrë? Natyrë dhe për motivin në vjeshtë. Qa raporti kemi vjeshtën? Sa të përqenë sistin? Aspak. Vërtet nuk e do vjeshtën? Pra verë dhe verë më pëlqenë. Dukesh, je një vajzë që e pëlqenë verën, por, naturisht, vjeshtë ka bukuritë e vete, pse nuk të pëlqenë vjeshtë? A shumë zymë të këtë dëjëm. Nuk të pëlqenë shiu, gjëra të tjetë. A ma ka festat? I ka dhe festat, që ti bëjmë, Dani? Nuk në pëlqenë. Mirë, e cime një pikpamit të fundin nga ana e regjisë. A, më pëlqenë kjo foto... Unë mund të interpretojnë në mënyrën time, por nuk e di nëse ke dëshirë të interpretojsh në mënyrën tënde. Më shpjegotisëm së parin. Po ja, unë po mendoj një vajzë që qëndronë në krytëzim aty, e menduar, jendirë ndo njëherë, mes katërullëve, mes dilemave, për shëmbull. A ke menduar ndo njëherë, cilën rrugë të zgjellë, cilën rrugë të lë, nuk je vënë kur për balë dilemave në jetë? Dilemave ka që pëllaja, jo, po... Shumë vogla, se si avdina shme i përmendë. Të cjetë janë, sigurisht të parë ndësishme, okej. Po, në shumë parë ndësishme. Mirë, ka gjithë të pikpamja për sot, ndërkohë që ne me njëherë do t'hidhemi të kapësira 20 pyetjeve. Emanuela... Ka patur edhe një këngë për ty, Emanuela? Po, kam qenë shumë vogë bedat për ju. Okej. A i ke thënë dikuj të dua, Emanuela? Po. Ushimi jo ti preferuar? A bënd t'ja thënë dhe erë? Po, mund t'ja thuesh, mund t'i drejtuesh kamerës që ke për balë. Dushëm. Okej. Ushimi jo ti preferuar? S'kam preferuar. Nuk ke diçka një pjatë që e konsumon më tepër. Okej. Shenja e horoskopit? Akrep. A dita këndosh lule borën? Jo. Jo, vërte? Provoj? Jo, jo. Oke, së të nga të smoj më tepër. Më dhe një pas nënës apo babajt? Mamit. Qmenduria më malde që ke bërë deri më tani? Në jetë. Unë këshu jam krejzi. Në përgjësi, pra nga natyra, oke. Tani... Për e rallës është nëse ke korruptuar ndo njëherë në do këndë? Vajnë. Ok, për qëpa? Për që e shumë vogla së pari. Mirë. A flenë në zhegë? Po. A e gjithë ditë? Në rrasë të rri shumë vonë në darkë, po. Ok. Qëfar për bëje dje në këtorë? Po shikoja në YouTube. Emisionet e loginit? Ok. Më mirë mis, apo këngëtare e njohur? Këngëtare e njohur? Sepse mis, ta shpjegoj këto mis, është vetëm një konkurs, një aventurë e vogël, kështu që këngëtare vazhdon gjatë gjithë jetës. Okej. A ke parë ndonjë ndeshje futbolli? Jam detyruar me pa, po... Cilën, mbajnë mend ndeshjen dhe rezultatin? Këtë kampionatit që ka lehë. Okej. Kampionatit shqiptarë, po kampionatit të huaja? Jo, të botërorë që ishte kjo. Nga 1 deri në 10, sa xheloze je? 100. Bur? Dhe më thëmë bugur. Nuk është fort bugur, për jërë zërtetës. Për këtë derë dhe lodin e fundit? Për këtë këqarë, dhe më thëmë. Për me kapit, ok. Andesh ndo njëherë e humbur? E humbur në që dukemi? Ose e mundur nga jeta, edhe pse, sigurisht. Unë jam shumë vogë. E ndërë, prandaj, po të thëmë. Por gjithësi, në ato pak raste. Jam gjerë humbur kërës të kam fitu në i konkurs, në është të, dhe në e parë. Sa fëmi dëshiron të kesh në të ardhmen? Maksimumi 2. Maksimumi 2, qa? Binjak. Oke. Dhe ishte perfekt. Binjak, po, dhe më tonë, gofë dhe djallë, gofë dhe djallë. Me citon figurë publike, do të ishe martuar? Oke, e disha se keme bëj pëjtjet tjilë. Ka që përë shikueshëm që unë kam? Figurë publike? Po. S'kam kërë andrash. Po thua e një. Se nuk do t'a marim për të vërtet, tani personi zemrës. Jo, nuk do t'a mirë kuptoj, jemi në televizion. S'me kuptan?
Po nuk do të ndodhë vërtet martesa. Këtë dhjën? Në e aktor të huj? S'poja të emër? Jo. Nuk kemë në një të preferuar? Po më pëlqen në përgjithësi aktor. Okej. A ke shfrytzuar bukurinë për favore të ndryshme? Favore, në që kuptimin... E kam shfrytzuar me bë followers në Instagram. Okej. A beson në dashurinë me shikim të parë? Po. Kush është kryeqyteti i Brazilit? Që pyetja? Nuk ka pyetje të gabuar, thonë, ka përgjigje të gabuar, më jep përgjigjen e saktë. Kryeqyteti i Brazilit? Kush është? Brazilia. Kemi vërritur drejt fundit, Emanuela, nuk e di si e ndjerë gjatë kësaj intervjuse, unë duhet të të falenderoj vërtet përzemërsisht dhe të uroj suksese edhe në hapat që do të hedhësh në karrierën tënde. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për pyetjet që ishin të mira. Nuk ishin shumë me spezjegës, kështu që nuk ishin shumë pikante. Mirë, duhet të të falenderojnë, ndërkohë që miqtë e emisionit mund të qëndrojnë në pjesën e dytë të emisionit, sepse ai vazhdon, ka absolutisht surpriza edhe për këtë.